Me je kryeministri parë i këtij vendi, fatkeqësisht që dy herë që shkon në Bruksel dhe bën i tem çështën e ushtrisë qendrore të Kosovës. Kjo është e dëmshme. Kjo s'ka qenë asnjëherë. Hashim Thaçi, si kryeministri dhe presidenti i vendit, nuk e ka pas kompleks Serbinë, sepse ka qenë fitimtar i luftës. Fatkeqësisht, sot neve na udhëheqni njëri që viktimë e atij regjimi. Unë kisha dashur që ti më ko luftëtar, çlirimtar, po si je viktimë, fatkeqësisht. As viktimë s'ka pas çfarë, po që je viktimë. Pra ti, komplekset tua nuk mundesh me i shëru, ka shlet, kanë me të përcjellë sa ti jesh në politikë, sepse Hashim Thaçi ka qenë fitimtar i luftës, ti je viktimi ati regjimi, kuptoj e një herë për gjithmonë, kjo ka me të përcjellë gatë, ka me të mundu, e kuptoj, po jeto me qëtota, qa ki me bo, je viktimi e tyne. Në shtetë ndërtimin tonë demokratik, problemi që është instaluar në raport me ushtrinë qlirimtare të Kosovës, është se ajo është lënë jashtë deklaratës pavarësisë dhe kushtetutës republikës. Ky është thelbi. Nëse luftën qlirimtare e lënë jashtë dokumenteve themeltare, natyrisht që do të ketë pasoja. Ju mund të keni dëshirë që unë të kemë komplekse, po për besë unë s'kam kur farë kompleksesh. Pra dëshiren e juaj mos ma përshkruane si faktimin. Zoti Tahiri, më duhet po ashtu të tua tërheqë vrejtjen lidhën me fjallën që patët maherët. Mëraj që është të tërpshme dhe nuk i takon këti kuvendit Republikës Kosovës të dëgjojmë dalimet të tila në kuvendin e Kosovës. Ndarja e asoj që në ka ndodhë gjatë luftës në viktimat pa vlera dhe në luftar me shumë vlera, kjo në asë një mënyrë nuk do të lejot në kuvendin e Republikës Kosovës dhe nuk do tjetë në goje në asni deputetit Republikës Kosovës dhe i cili është zxedhë për qytetarët Kosovës. Natyresht që kemi qenë dhe viktimat regjimit Miloševićit, dhe në Kosovë ka mira viktima, Zotit Tahiri, që i kanë përjetu krimet e Serbis, e nuk e kanë zxedhë mi përjetu ato. Edhe ka dhe luftar, ka dhe dëshmur, po do të me ditë që së cili e ka vendin e vetë. E nuk do të kur fardalimi, bashkë hiq kur fardalimi në qatë aspekt. Edhe kjo ishte një gabimi madhë që e bone, të lutëm mësë me përsërit mu. Spa ku qëtu në kuven, qka më nëshë me bone studio televizive në rrugë është tjetër gjë. One bashkë ndjej edhe ndijem keq, pa dyshem edhe për kryeministrin tonë që ka qenë viktimi ati regjimi. Sikur për gjithë ishtë burgosërit, sepse normalisht kanë qenë përvujtur, i kemi përjetu se cila familje, gjitha ato dhimbje që ka shkaktu regjimi sërbë. Dhe nuk i gëzohet askush, mos na moralizoni, sepse nuk e thash në adrejtim, mirë po thash unë kisha dasht që kë tjetë një qlirimtar, një luftetar i liris, dhe jo kjo që është sëtë. Pra ndaj, po e them prap, nuk po e kesh përdori, dhe as një se kesh përdori, pra bashkë ngjej, dhe normalisht, sikur një iri, si një 16 vjeqar, kam protestu bashkë edhe për lirimin e tina, në vitin 99. Pra une, si një gjimnazist i gjithë dhe dodhës, kemi protestu edhe për lirimin e tina. Une kam qartë se po përpishin i të përqani. Ju mund të vazhdoni të përpishin i të përqani, po nuk ndohet popullit që shpo e mendoni ju. Edhe prandaj, edhe ka votuar si shka votuar me 14 shkurt i viti. Nuk mund të përqani e ndoni popullin në luftëtar të pa epur dhe në viktimat të cilët në hierarkinë e vlerave tone nuk jenë rëndë parë. Është e pa drejtë. E dyta, a ka qenë atë ndëmohë që u që kë? E, po nëse ka qenë atë ndëmohë që u që kë, unë kam qenë sekretari ti. E, a kam qenë u që kë, pyte Suleiman Selimin edhe Rustem Mustafën. Jo, po pyte dy komandanta, njëri komandant i zonës operative të Lapit dhe tjetëri komandant i zonës operative Drenicës dhe më pastaj komandant i përgjithshëm. Pyte këta dy të tregojnë. Ama pushoni me këti den e përqarjes e të ndarjes. A kuptoni? Edhe Zotit Tahiri, s'pe di sa votu si ka për PDK-ja, po ti këshëm e qeni fundit që këshëm e full për vlerat e UÇK-s. Ka plët në PDK tjera, dhe në që mujnë me kalëzuhet, kush o luftari pa e për e kush është UÇK-ja, qka është UÇK-ja, po ti ma mërmen janë listi fundit dhëtë me qeni dykonë.
Urna, e kini replik me kryeministrin. Faleminderit kryetar, unë e pa dyshim që jam peq aty në të parëve që do të me fol. Pikërisht sepse si një djalë i ri, si një 15 vjeçar në luftë, që kemi përjetuar çat terror, çat merr, sikur familja ime, sikur gjitha familjet e Kosovës, prandaj sot ti nuk mundesh me bë cilësime të tilla edhe keqpërdorime të tilla. Mos e keqpërdor folturën e parlamentit të Kosovës. Kryeministër, sinqerisht kisha pas qef shumë ti me kon ushtuar i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kisha dashur jashtëzakonisht shumë. Asnjëherë të kemi pa në uniform, asnjëherë të kemi pa në zonat e luftës, asnjëherë të kemi pa të ufol në emër të UÇK-s, asnjë deklaratë nuk e ki në emër të UÇK-s. Ke përkthy për një njeri shumë të madh, qysh është zoti Adem Demaçi, që i perulimi gjithë punës, angazhimit, sakrificës tina. A i ka qenë pra një drejtor politik, pastaj ashtë në plaqë i pasti. Prandaj, lutëm, pra tregon edhe njëherë, cili ka qenë pra angazhimit në luft për shlirimin e Kosovës.